Për shëndetje në zënës, so do marim temën shqecimet e një studiuesi. Shikojmë që është intervista si loj të eksit rëfimtarje letrar. Intervista është një loj komunikimi në formë pyetje për gjigje. Ajo ka si qëllim kryesor transferimin e informacionit nga të intervistuarit të intervistuesi. Intervistuesi bën pyetje intervistuarit për gjigjet. Nuk ka një platform të saktuar të loj të pyetje që bën një intervist por në varsit të kost në dispozicion, intervista ka një hyrje dhe mbyllje. Ledzojmë intervistën dhe zbulojmë kush është qëllimi i kësaj intervista. Qëllimi i kësaj intervista është të pjës gjutarin profesor doktor Gjovalin Shkurtajn për problemet e gjusë Shqipe. Cilat janë problemet që intervista trajton? Problemet kryesore që trajton ajo janë gabime e shtrembërime ligjërimore, po e panevojshme, zhargoni i kudo gjendur, si dhe shkarje të normës. Si mund të zgjidhen ato? Zbatimi i drejtshkrimit të njësuar dhe i normave të shqipës standarde duhet të jetë kërkesë e domosdoshme. Të mësor dhe të vlerësor gjuhët e huaja nuk do të thotë në vlerësor gjuhën tënde. Pse është e rëndësishme kjo temë? Gjovalin shkurtaj të citon e qërem qa bejnë. Gjua pasqyron një kombësi. Ajo është pasqyra më i një e qartë e një kombësie dhe e kulturës së saj. Shkalla e pasurisë dhe e pastërtisë gjuhës është një tregues i nivelit të kësaj kulture. Ideja për pastërtinë e gjuhës shqipe lidhet që me librimin e autorëve të letërsisë së vjetër dhe atyre të rilindjes. Zbulojmë gjuhën e tekstit. Tiparet gjuhësore të kësaj interviste janë: folit në kohën e tashme, Fjalit me bashkërënditje, si dhe leksiku i pasur. Në fletorin e klasës argumentoni këndë vështrimin të uaj rrët temës e intervistës. Dhe të shtëpia, kryoni një album me biografi të gjuhtarve të shquar shqiptarë. Kjo ishte edhe tema për sot, njërë pafshim.